është ky problemi. Problemi është që njerëzin qofse janë quar pikërisht për këtë, janë quar për të treguar që juve si parlament nuk na përfaqësoni më. Zoti Berisha mund ta përdor këtë si argument si të dojë, nuk e pengojmë dot, por demaskimi që i është bërë gjithë politikës së vjetër, politikës së re, për mua është një nga arritjet më të mëdha, më të suksesshme. Ka një gjë thelbësore dhe kjo është pyetje për të gjithë ju. Si do të jetë ecuria e protestës? A do të finalizohet diçka nga ky lum njerëzish që çdo natë mblidhen në bulevard? Do të ketë një kanalizim energjish për të çliruar diku? E shtrove shumë mirë, por po diskutonim një sekond më parë një nga rritet e tjera. Kush është? Është që kjo protestë ka treguar që forca nuk do thotë domosdoshmërisht dhunë. Dhe çfarë ka arritur kjo protestë është që nëpërmjet persistencës, qëndrimit, qytetar, pra jo të dhunshëm, që neve mund të vazhdojmë dhe mund të jemi persistent, ndoshta pa qenë edhe nevoja për krijimin e një lëvizje politike, sepse jo domosdoshmërisht duhet që kjo të shkojë në krijimin e një lëvizje politike. Patjetër që në fund të ditës, nëse rrezohet me votë, nuk po themi këtë. Por ama arritjet e kësaj proteste nuk kanë pse të jenë vetëm nëpërmjet